por ta shkuar ta presim të ftuarën e parë për ditën e sotme. Kemi Arba Atashi, vjen nga Anibar dhe do të flasim për edicionin 11 të këtij festivali. Mëngjesi, Arva, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. E mësu me na gjetë në studio të brendshme, por e kemi edhe dy javë që do t'jemi këtu në studio të hapur për mi ofru dhe shkuzve tonë, sa ma shumë freski. Dishka ma ndryshe këtë vete dhe për neve, si kurse edhe për juve në festival, është viti i 11, një mizë këtë më hongër, është viti i 11, kjo koha e pandemis e ka që regullu totalisht edhe organizimin e sësilit festival, sësilës në gjarje, është njëjtë në një kohë që është duke kalu edhe Anibari. Mas pari, që është keni mujtë me adal, me organizu dhe me marrë këtë vendimin që festival do të ketë edhe këtë vetë, pa marrë për asysh kohës të pandemisë? Po mendoj si në krejt fushat që ka ndiku pandemia dhe në fushën e kulturës sidomos, po edhe neve që organizojnë festivale ka afektu të për shumë. Vendimi për me vazhdu me festivalin, për mendoj e kena marrë gjatë kohës e karantinës, pasi që e kena pas sa e nevëshme, po është domës dëshmërish me pas aktivitete kulturore qytetarët edhe audienca, tu e pas parasysh sa e rronë po është situata për me u përbal me këtë pandemi globale. E kena pas qërë që asë njëherë nuk... Kena me adaptu festivalin dhe kena mu mundu me bo matë mirën që mundemi me bo ndër këto kushte. Dhe ashtu ka shku, dhe me thonë, ku e kena marë vendimin për me shëndru krejt festivalin në formatin digital. Ashtu ju dukë si pre fillimit, si me qenë edicioni parë, përshka këse është totalisht ndryshë nga vitet e kalume? Definitivisht po doket që me organizu një festival për herë të parë, pasi që po është komplet e re për neve për mënyra organizimit edhe me gjithë formën matë përshtatshme që mundemi me qenë pranë audiencës tonë, tu e pas parasysh që për 10 vitet e fundit e kena organizu festivalin me prezencë fizike, me prezencë të musafirëve ndërkombëtar, po edhe me interakcionet njërzore që kanë qenë në festival, që i kanë afru njërës, po edhe që kanë participu në sendet përbashta. Po faktikisht kështë edhe lezeti festivalit me grumbullu sa më shumë njërës, pasaj përveç programeve, filmave që i keni bisedave, gjanave të tjera, ka edhe shumë koncerte që mbanë, që ishtë dashur të mbajshin edhe këtë vit. Mirë po, mirë shemi në këtë kohë të digitalizume edhe gjithë shkam, mundet me shku, edhe pse me një format shumë ndryshe, po mundeni me ofru shikuzve, adhuruzve të filmave dhe të kulturës, filma, pasaj edhe njerëz ndryshëm që do të ketë ftuar në këtë edicion. Fillon sot, qysh fillon, qysh do të hapet? Definitivisht falë teknologjisë, kena arritë që me mujtë me e shëndru festivalin në një formë digitale, ku programi i filmave, prej të cilave kanë me qenë 159 filma që kanë me u shfaqë. Kanë të ku gjithse 1300 filma për me u shfaqë atë në ditëve të festivalit. Pa marë krasysh, kone pandemisë më duket që bëllë shumë. Kanë apliku, apo jo? Po, firja është hapëm në fund të edicionit kaluar, kurse filmat vishë i kena pas gjatë kohës e karantinës, ku prej tërne kanë me qenë 139 të cilët kanë me qenë në garë, në 7 kategorit të ndryshme, dhe programet e tjera të cilët janë kuru pësashërisht në lidhje me temen e këti edicionit, dhe kanë me u shfaq në platformën në cilë është kriju pësashërisht për me ja ku më du krejt të filma edhe me mu i të shikus me ju qas filmave, ku prej sot të gjithë shikus munden me ju qas në përnjet do me thonë platformës edhe me shiku filmat në online.anibar.org, ku do tjenë të gjitha filmat mranda platformës dhe do tjenë të qashme mranda ditëve të festivalit për me i shiku filmat edhe me i po të gjitha edhe programet e kurume për këtë vetë. Miro Arba, cila është tema këti edicioni?
Tema e këtij edicioni e kena vendosur me qenë njerëzit ose humans, pasi që e kena pasur sa e rëndësishme, po është edhe interaksioni njerëzor, po të njëjtën kohë edhe sa na ka ndryshuar perceptimi mbi njerëzit edhe humanitetin në pandemi, por në të njëjtën kohë kena pasur qef që këtë edicion ju dediku edhe krejt njerëzve të cilët kanë kontribuar edhe kanë punuar gjatë kohës së pandemisë edhe karantinës, për me siguru që ne me vazhdu edhe me qenë shëndosh edhe ky edicion ju dedikohet të gjitha të vëmëve personave, por në të njëjtën kohë në përmjet programit tonë, në përmjet paneleve dhe prezentimeve, kena vendosë që me i trajtu temat e ndryshme të aspektit njërzor edhe me qitë në fokus relacionet tona në mes të njëni tjetrit, po edhe në mes të neve dhe natyres. Do të ketë edhe faljus besoj që do të zhvillohen kuptohet në mënyrë virtuale që ta këto aktivitete. Kush do tjetë? Në kuadrë të aktiviteteve që kemi më zhvillu, për pas platformës së filmave cila ka me i shfaq filmat, kemi më pas edhe 5 prezentime të cilat kanë me qenë, nga animator në dërkomtar, duke përshi këtu edhe prezentimin e David Silverman nga Simpson, i cili e ka krijuar stilin në cilin Simpsonat bazohen, dhe ka punu prej vitit 87 në Simpsons. Gjithashtu do tjetë edhe Brooke Kelsing, e cila punon në serin Animum e Bob's Burger, por edhe animator të tjerë të cilat kanë me i trajtu qashtje, të cilat janë të cilat ndërlidhen me aspektin social, por edhe me animacionin. Do të këtë më shumë foljës të animacionëve dhe bëstoj që për jështë që e një pak emocionume dhe për foljën me shumë qefë. Është shumë, përmendej, aspekti pozitiv i këti edicionit digitali dhe virtuali është që këtë vetë kena mujtë me pru falsa edhe me mujtë me ju ofru audiencës tonë kosovare, qasje në edhe bashkëbisede me këta falsa, të cilët për ndryshën ndoshta nuk ishin mujtë më ardhë këtu gjatë ditëve të festivalit përshka këta angazhimeve të tëre, por njëjtë në kohë edhe me trajtu tema të rëndësishme sa i përket këti vitit të festivaljeve edhe të industrisë animacionit përgjithësi. Do të thotë mundem me pas qasje edhe komunikim edhe gjitha ta që dojnë, mund të alishtë për nashojnë për mes ekranit tonë, mundem me pas qasje, ku mundem me pas lidhjet ose qasjet ose ku me u futë? Përmjet vefaqës tonë anibar.rg. Do të thonë atu i kanë gjitha informacionet? Gjitha informatat në përmjet platformave tash që vishjen aduke i përdor të gjithë, si që është Zoom-i e të tjera, kanë me mujtë me u qasë dhe me ishtru pytjet e tëne dhe me bashkëbizedu bashkë me këta prezentus të cilët kanë me qenë pjesë e festivalit. Mirë shumë. Jemi mësu me pas edhe koncerte brenda festivalit, brenda anibarit. Këtë vitë nuk do të ketë? Koncerte këtë vitë fatkecësisht përshka këtë masave dhe krejtë situatës në cilën në gjendemi nuk ka me pas koncerte muzikore, por jena mundu që edhe aktivitetet e tjera të cilat nga kanë karakterizu qdo vetë t'i kemi prezente edhe në këtë edicion virtual, si që janë panelet të cilat e kanë specifikisht trajtimin e temës në përmjet fëlsave vendorë në ndërkomtar, por edhe të njëjtën ku edhe programet edukative me të cilat kanë ndodhur qdo vjetë, si që janë punëtorit edhe masterclassat, të cilat këtë herë kanë mendodhë në formatin digital edhe të gjithë fëmijët prej moshës 8 vjeqare dheri në 18 kanë me mujtë me ju qasë këtymve punëtorive dhe masterklasave edhe me përfitu në programet edukative. Gjithë participantat që kanë apliku në këto punëtori i kanë marë paketat e tëna me krejt materialet të cilat kanë me i përdor edhe punëtorit kanë me ndodhë nga rahatia e shpijave tëne duke më se riziku asë kanë në këtë situatë. Po sa ka pas të interesu ba marë për asyrë situatës me bo pjesë e këtëve punëtorive? Interesimi ka qenë gogja shumë i madhë pasi që qyshë dhe edhim po mendoj mungjes aktiviteteve kulturore po edhe të njëjtën kohë të qenunit fëmijës, adoleshant në këtë kohë pandemije i kufizuan aktivitetet e të në gogja shumë. Kështu që interesimi i të në ka qenë shumë i madhë për me marë pjesë në këto punëtorie dhe me mujtë me kriju diçka qofë në këto rrethana. Tashmo vishë është përmbyll thirja për punëtorit, për edhe për masterklasën, dhe prej sot kanë me fillu punëtorit virtuale, me se cilin 4 punëtorit virtuale, cilat kanë me ndodhë me pjesë marsit. Qëse i 7 dit, apo jo, festivali, prej sot? Prej sot, po, 7 dit.
gjithsej shtatet, pra do ta kemi këtë edicion. Përse që do të jetë gjithçka në rregull, po flasim pak edhe për kategoritë, për shpërblimet që do të ndodhen. Çfarë kategori keni? Gjithsej 7 kategori për më duke tjena. Për 139 filma, janë gjithë në garë? Prej 139 filmave të cilët janë të shtrirë në 7 kategori, prej 5 për tëre janë në garë, të cilët kanë me marrë një shmim në fund, ndërsa 2 për tëre janë jashtë garës. Kategorit cilët janë në garë dhe kanë me fitu shmime është kategoria për filmin animuar më të mirë ndërkomtar, atë të studentve. Kategoria e veçantë të cilën e kemi për filmin më të mirë të animuar të Balkanit, të krijuar në Balkan, video animacioni më i mirë muzikor, po edhe në të njëjtën kohë risi për këtë vit është edhe kategoria për filmin më të mirë të animuar i cili trajton tema për të drejtat e njerëzit, pasi që po e shohim shumë të rëndësishme për me i trajtu këto tema edhe me mujtë me ju japë fokusin e veçantë qoftë në përmjet mediumeve të ndryshme. Po edhe nga vitet e kaluara dhe nga gjithë programi i cili me kemi, e gjithashtu se jena organizohet dhe festivalin animacionit, ne e shohim edhe animacionin si një medium i cili mundet mu përdor për avokimin e temave me rëndësi sociale, por edhe për edukimin e gjeneratave të reja në përmjet këti mediume. Arba, faleminderit shumë që ishit këtu me njësë javën bashkë me neve dhe me shikusit tonë, shpresoj që kam shku gjithë që kanë rregull me Anibarin dhe po uroj që vitin e arshëm të jetë në ambient hapur dhe jo asë njerë më në mënyrë digitale. Faleminderit shumë juve për ftesën, e shpresoj që këtë vit virtualisht gjithë dhe t'jemi bashkë, por vitin tjetër kena me qenë përshpresojmë fizikisht edhe me shiju. Po shpresojmë, unë për t'lohëm me shiju kafën e princit, kafën e ftohtë të princit, të risa me Milotën, ju të regojmë se cilat